Lajme ndër të tjera do të ndiqë dëbora zbardh e Gjirokastën e Saran, situata problematike është në zonat rurale ku në disa fshatra lëvizja bëhet vetëm me zinxhir. Viti i ri 2019 i cili sapo ka hyrë nuk ka as pak parashikime pozitive. Viti parashikohet të kapet nga një krizë e re. Një aksident rrugor i ka marrë jetën një 35 vjeçar në fshatin Mursi të Sarandës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionin Kanal 7 në edicionin informativ. Dëbora zbardh Gjirokastën dhe Sarandën, situata më problematike është në zonat rurale, ku në disa fshatra lëvizja bëhet vetëm me zinxhir. Moti i keq ka zaptuar të gjithë Shqipërinë. Gjirokastritët në orët e para të mëngjesit u zgjuan në rreshtet e dëborës, edhe pse për momentin situata është në kushtet e normalitetit. Problematike paraqitet në zonat e thella malore, jo vetëm në fshatrat e Gjirokastës, por dhe të Tepelenës e Përmetit. Në qafën e Muzinës duhet lëvizësh me zinxhir. Nëse do të vazhdojmë në këtë ritme, orët në vim parashikojnë situatë kritike. Nga ana tjetër, edhe Saranda bregdetare është zbardhur nga dëbora. Orët e para të mëngjesit kanë zbardhur dhe Gjirokastrën, duke shënuar dëborën e parë për këtë vit jo vetëm në fshatra, por edhe në qytet. Gjithsesi në zonën e qytetit nuk paraqiten probleme. Institucionat janë në gatishmëri në rast të emergjencë, kryesisht në zonat malore. Golemi paraqitet që në orët e para të mëngjesit me 15 cm dëbor dhe orët në vijim parashikohen problematike. Nga ana tjetër, në qafën e Muzinës lëvizja bëhet me zinxhir. Në qytetin e Gjirokastrës rreshtet kanë qenë të pakta, por për shkak të terrenit të pirët, ngrica dhe dëbora paralajmërojnë orë të vështira. Prej dy ditësh vjen rreshtet e dëborës në zonat malore të vendit, por jo vetëm, tashmë është zbardhur edhe Saranda. Ulja e temperaturave ka sjellë rreshje dëbore. Rreshjet do të jenë në formë dëbore deri në latërsinë 600 metra me nivelin e detit. Informacione nga shtabi i emergjencave konfirmojnë se njësia administrative Kurvelesh për shkak të dëborës 30 cm, rrugët janë pjesërisht të pakalueshme dhe vetëm me zinxhir kalohet në disa pjesë. Në Bashkinë me Mali është bllokuar rruga e njësisë administrative Buz. Mësohet se po punohet për zhbllokimin e saj. Në Bashkinë e Përmetit janë të hapura të gjithë rrugët përveç njësisë administrative Frashër. Tek vendi i quajtur Bredhi Otovës, mjetet mund të kalojnë vetëm me zinxhir. Në Kulqyr nuk raportohen probleme, ndërsa në Bashkinë e Gjirokastrës e vetmja zonë problematike për momentin është Golemi, ku dëbora hariti nivelin 15 cm. Autoriteti rrugor shqiptar informon për situatën e rrugëve pas rreshjeve të dëborës që kanë mbuluar gjithë vendin. Sipas ardhshës, të gjitha akset kryesore të vendit që ka pasur rreshje dëbora tashmë kanë marrë masat e nevojshme dhe kontraktorët dhe kompanitë e mirëmbajtjes janë duke hedhur krip dhe duke pastruar rrugët nga dëbora. Gjithsesi, orët në vijim parashikohen problematike. Atëherë, duke ditur që jemi në sezon dimri, situata ka qenë gjithmonë e monitorueshme nga ana jonë, duke parë që rreshtet e dëborës filluan që mbrëm në mënyrë sporadike, edhe sot paksa, gjithë territori i Bashkisë Gjirokastër është në monitorim. Forcat e mira të bashkisë janë në gatishmëri. Për momentit rrugicat në qytetin e Gjirokastrës janë kalueshme. Njëkohësisht dhe si administrative po ashtu për përjashtuar qafën e Taroninës, zonën administrative të Licarit, e cila në momentin ka rreshje dëbore, është e kalueshme, por atje ndodhet një mjet në gatishmëri të plot për ta zhbllokuar atë. Po ju kuptova, nëse do ketë rreshje të shumta të dëborës, territori i Bashkisë Gjirokastër do të administrohet në mënyrë të vazhdueshme nga forcat e mjetet që ka Bashkia e Gjirokastrës, agjencitë përkatëse të saj, ku në dispozicion janë mjetet e saj, kemi bazën materiale si krypte dhe skorje, të cilat janë depozituara në pranë Agjencisë Shërbimeve Publike dhe do të ndryhet. Duhet theksuar se sasia e kryptës dhe skorjeve ka procedura të veçanta të cilat përdoret në rast ku kemi një trashësi prej 2 deri në 5 cm ngrica dhe pas asaj hidhet krypa. Në moment që bie dëbor, krypa është e pavlefshme për ta konsumuar. Viti i ri 2019 i cili sapo ka hyrë nuk ka as pak parashikime pozitive. Viti parashikohet të kapet në një krizë e re.
Kriza ekonomike janë të shpeshta, a do të ketë një krizë edhe në vitin 2019. Pas nesh kemi lënë një vit me shumë sfida, ndërsa këtë vit sfida do të jenë dhe më të mëdha. Profetët e krizave kanë të lehtë. Çdo herë ata e vizatojnë një djallë në mur dhe thonë se kriza dhe thyrjet ekonomike në vitin e ardhshëm do të jenë dhe më të rënda. E pas kundër vërtetës, ndodh diçka thonë, e shihni ju keni thënë me kohë. Ato shkojnë në vende të ndryshme për hapin frikë dhe shesin librat e tyre. Por nëse shikojmë gjendjen e tanishme ekonomike në fund të vitit 2019 mund të ketë vërtet një kesh ekonomik. Problemet pas zgjidhura ka gjithandej, kazo rreth Brexit, populistët në Itali, lufta tregtare shëbakin, në fakt askush nuk do të donte të paramendonte një recesion të ri në Europë, sepse pasojat mund të jenë të paparashikueshme. Banka Qendrore Europiane e ka shpenzuar municionin dhe tani ka mbetur pengi politikës së Draghit në 1% të interesit. Mosveprimi i Draghit paraqet një bazë të fuqishme për një krizë të re. Administruesi më i madh botror i pasurive, BlackRock, ka paralajmëruar investitorët që të mos blenë aksione në tregjet europiane. Rreziku është tepër i madh, shanset për fitimin janë tepër të vogla. Duhet të shqetësojnë nëse investitorët sërish i rikthehen me fuqinë blerëse dhe bonove amerikane, me shpresën atje do të ketë më shumë përfitime. Shenjat për një krizë të re janë të qarta. Por shqetësimi i madh është mali i borxheve në mbar botën. Prej vitit 2007 borxhet në botë janë rritur me 42% dhe aktualisht borxhet kapin një shumë prej $237 bilion, që është një shumë jashtëzakonshme e lartë. Investitorët ka futur vetëm në Wall Street një kapital prej $670 miliard, ata spekulojnë me para të huazuara, një bombë kurdisur. Bota sot ka më shumë borxhe se në kohën e krizës. Rastësisht nga burimet thuhet se borxhet përgjithshme kapin një shumë prej 225%, minus 242% të fuqisë ekonomike botërore. Vetëm sa për shpjegim, në Eurozonë shtetet përballen me pakënaqësinë nëse borxhet e një vendi janë më të larta se 60%, ndërkohë që borxhet globale po rriten me shpejtësi në shkallë së zhvillimit ekonomik. Rritja e vitet fundit ka pasur një çmim të lartë. Nëse kjo fluks pëlqet, që me siguri do të ndodhë, atëherë duhet të jenë të kënaqur të gjithë ata që janë të papërgatitur mirë. Të tjerë do të përballen me pasoja të rënda. Shtetet e futura tepër në borxhe nuk mund llogarisin më paketa të reja ndihmash, ndërkohë Banka Qendrore Europiane nuk do të ketë masa të reja në dorë për nxitjen e zhvillimit ekonomik, për shkak të interesit dhe tani është zero. Amerikanë për shkak të politikës së Trumpit me siguri që do të paguajnë një çmim të lartë për shkak të futjes së re me borxhe, ndërsa europianët do të paguajnë për shkak se janë kënaqur tepër me zhvillimet e mira ekonomike në disa vitet e fundit, por europianët nuk janë përgatitur për krizë. A do të ketë vërtet një thyrje të madhe ekonomike në vitin 2019 dhe në të cilat ditë të javës do të ndodhë një kesh i madh? Duhet i pyesni profetët e krizave, ata mund të thonë shumë saktë. Moneda përbashkë ka nisur këtë vit duke fituar pikë ndaj lekut. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, një euro këmbyer sot me 123.43 lek, me rritje të lehtë prej 0.01 lek në krahasim me ditën e fundit 2018-s. Në raport me datën 26 dhjetor, kur euro arrit nivelin më të ulët nga gushti 2008 duke zbritur 122.69 lek, moneda përbashkë ka fituar 0.74 lek, duke forcuar ndjeshëm në pak ditë. Forcimi i euros është një tendencë sezonale në 2 vitet e fundit të vitit dhe në fillim të janarit pas rënjes së saj në dhjetor si rrjedhoi efekte sezonale që lidhen kryesisht me prurjet valutore të shtuar nga migrantët. Megjithatë, ekspertë nuk janë në gjendje të parashikojnë se si do të jetë çuria e monedës së përbashkët në vitin 2019, për shkak se vitin e kaluar u ndikuan nga faktorë që lidhen me shoqëtuajturin faktorët fundamental apo burimet zyrtare të hyrjes dhe daljes së valutës. Deficiti i llogarisë korrente shënoi për 9 muajor 2018 një përmirësim prej vetëm 63 milionë eurosh, shumë që ka një efekt thuajse të papërfishëm pasi ka qenë dhe janë vetëm transaksionet e një dite. Në vitin 2018 kursi mesatar i këmbimit për gjithë vitin ishte 127.6 lek, me një rënje prej 6.5 lekësh në raport me mesatarin e një viti më parë, duke shënuar rënien më të madhe vjetore që nga viti 2004. Dy faktorët të fundamental që ndikuan ishin konvertimet e kapitalit dhe bankat dhe parat informale. Një faktor që ndikoi ishin konvertimet e kapitalit të disa bankave nga euro në lek, që si rrjedhoi procesit të shkrirjes së disa bankave. Këtyre u shtua dhe disbursimi i kredisë së bersh për korporatën energjetike shqiptare. Banka e Shqipërisë ka bërditur se këto transaksione përbën një shumë afro 300 milion euro për të konvertuar në një moment të caktuar, duke ushtruar presion për nënshmimin e euros. Shitblerët e banka pritet të vazhdojnë, teksa disa transaksione janë ende në proces dhe mund të kërkojnë sërish konvertim të kapitalit. Një tjetër faktor që vlerësohet në këtë ofertë për valutë që gjysma e dytë e vitit 2016, kur filloi dhe rënja e euros, është rritja e hyrjes së valutës si formare, e cila rezulton se po pastrohet në vend. Në raport të fundit, mekanizmi i Këshillit të Evropës kundër pastrimit të parave vuri në duke lidhjen mes korrupsionit dhe organizata kriminale pastrimin e parave. Raporti konstaton se sektori i lojrave të fatit dhe sektori i pasurive të palushme shihen që kanë një rrezik të madh për pastrimin e parave, ndërsa lojrat e fatit janë mbyllur tashmë, ndërtimi pritet të vazhdojë me ritme të larta. Një aksident rrugor i ka marrë jetën një 35 vjeçare në fshatin Mursi të Sarandës. Një aksident me pasojë vdekje nga ndodhur sot në Sarandë, ku një person ka humbur jetën dhe janë plagosur 2 të tjerë. Ngjarja ndodhi rreth orës 9:20 në afërsitë të liçenit në fshatin Mursi.
Burime zyrtare nga policia lokale bën me dije se automjeti tip Benz 2500 me drejtues meti shtelesin OMA, 21 vjeç, ka dal nga rruga dhe ka goditur 3 këmbësor. Si pasojë e goditjes, shtelesja me inicialet LB 35 vjeçe ka ndruar jetë në vend, ndërsa 2 shtelesit e tjerë, SS 33 vjeç dhe GS 38 vjeç, kanë mbetur të dëmtuar. Grupi hetimor ndodhet në vendin e ngjarjes duke kryer hetime të lidhjet me përcaktimin e shkakut dhe sqarimin e rrethanave të këtij aksidenti të rënd që i mori jetën 35 vjeçares. Përqendrohemi në moment në zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Shtetet e Bashkuara i bën një paralajmërim Iranit të njëjtën kundër lëshimit të planifikuar të 3 raketa veprimi që do të shkelte një rezolutë të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuar lidhur me aktivitetin për raketat balistike. Sekretari i Shtetit Mik Pompeo tha se Irani ka bërë të njohur plan për të nisur në muajt e ardhshëm 3 raketa të cilat i quhen mjete hapësinore. Raketat sipas tij janë të ndërtuara në teknologji balistike. Shtetet e Bashkuara nuk do të rinjtëshojnë iranianët dhe politikat shkatërruese të regjimit, ndërsa vënë në rrezik stabilitetin dhe sigurinë ndërkombëtare. Ne këshillojmë regjimin iranian të rishikojë këto provokime dhe të dalë në të gjitha aktivitetet që lidhen me raketat balistike në mënyrë që shmangë izolimin e thellë ekonomisë dhe diplomatike, tha Pompeo. Sipas zoti Pompeo, lëshimi i këtyre raketa do të shkelë rezolutën 2231 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s, e cila mbështet marrëveshjen bërthamore viti 2015 mes Iranit dhe fuqive botërore. Në muaj maj, presidenti Donald Trump vendos të riqet nga marrëveshja bërthamore me Iranin. Sipas sekretarit amerikan të shtetit, që nga koha kur është miratuar rezoluta e Kombeve të Bashkuara, Irani ka lëshuar një numër raketash balistike. Teherani thotë se programi i tij hapësinor është paqësor, por ekspertë perëndimor dyshojnë se kjo mund të jetë një mbulesë për prodhimin e raketave në teknologji luftarake. Kongresi i ri amerikan përgatitet të bëjë betimin pas 2 vjetësh kontroll nga republikanët në shtëpinë e bardhë Senatit dhe dhomën përfaqësuese e demokratë marrin kontrollin e kësaj të fundit. Kjo si rezultat i zgjedhjet për Kongresin të mbajtur në muajin nëntor, gjatë të cilat demokratë siguruan në fund të procesit 235 vende në dhomën e përfaqësuese prej 435 vendesh. Republikanët morën 2 vende më shumë në Senat dhe aktualisht gëzojnë shumicë prej 53 vendesh në raport me demokratë që kanë 47. Ligjvënësja Nancy Pelosi pritet votojë si kryetare e dhomës së përfaqësuese, postë të cilën ajo ka mbajtur nga viti 2007 deri në vitin 2011. Kongresi i ri është më i larmishëm nga përbërja në historinë e vendit. Ai përfshin ligjvënësen Alexandria Ocasio-Cortez, nga New York, ku gruaja më e re e zgjedhur ndonjëherë në historinë e Kongresit, po kështu Rashida Tlaib e Michiganit dhe Ilhan Omar e Minnesotës janë 2 gratë e para të besimit musliman të zgjedhura për një vend në Kongres. Në total, vret se gratë mbajnë 102 vende në dhomën e përfaqësues dhe 25 vende në Senat. Kongresi i ri përbëhet në sfidën e menjëhershme trajtim të çështjes së mbylljes së pjesëme qeverisë. Deri tani ka pak gjasa që udhëheqësit demokratë të dhomës përfaqësues dhe ata republikanë të Senatit të bien dakord për një plan shpenzimesh që do të japte 1/4 e shërbimeve qeveritare që aktualisht janë të mbyllura. Policia franceze ka vënë në pranga njërin prej udhëheqësve kryesor të protestës e Lek Verde, Eric Dorut, në pretendimin e organizim të tubimit pa autorizuar. Zyrtarët vendës po marrin një qasje më tashmë në përpjekje për të fashitur demonstratën, por me ndalimin e kamionistëve, qeveria akuzohet se po jep benzin zjarrit. Dorut përballet ndërkohë me një proces gjyqësor për mbajtjen e një arme të kategorisë D, për shkak se gjatë një proteste të përshpashme u gjet me vete një shkop druri, i ri u ndalua mbrëmjen së mërkurës ndëra i drejtoi Camp Elysee, ku e priste një grup demonstrues të tjerë. Ata thanë se ishin mbledhur vetëm për të ndezur qirin për personat të plagosur në protestë apo të vrarë në aksidente automobilistike gjatë razërieve 6 javore që nisën në muajin nëntor si revolt kundër taksës karburantit, por që shndrua më pas në lëvizje kundër presidentit Emmanuel Macron dhe politikat e tij që fshihen si favorizuese për të pasurit. Avokati Duret e cilëson arrestimin e tij të pastifikuar dhe krejtësisht arbitrar. Disa thonë se parangosja do të shndrojë Duret e konsideron gati si zënëse e Lek Verde në një lloj martiri dhe se ka për të forcuar qendresën e autobusëve. Që për 17 nëntori, protestuesit që e marrin emrin nga elekët e tyre forforeshen ka zhvilluar rregullisht protesta të cilat nuk janë deklaruar tek autoritetet. Numri të vdekur nga shpërtimi i tubacionit të gaz në një blok apartamentesh në Rusi përgjatë ndërrimit të vitit ka arritur në 39. Shifër kjo konfirmon nga raportet e policisë pas kërkimit të trupave në zonën pjesërisht të rënuar. Zyrtari rus Aleksandr Tukopiran tha se 38 apo 39 trupa janë identifikuar tashmë dhe nuk ka më pritshmëri që në malet e qytetit Mangrigos të gjenden të tjerë. Shërbimet e emergjencës nuk kanë më të bëjnë këtu. Puna ka mbaruar, tha Martin Prort, për shërgjësinë e lajmeve e Interfax. Pothuajse 900 persona të përfshirë në përpjekjet e shpëtimit dhe rimëkëmjes kanë punuar për temperatura të ulta deri në -27 gradë Celsius për kërkuar mes të betonit dhe metalit trupat e vdekur. 6 vet duke përfshirë 2 fëmijë u shpëtuan në zonën e shpërtimit, por që nga dita e martë në zonë nuk ka gjetur më të mbijetuar përveç një fëmijë 10 muajsh, gjithë të cilit për forcat e rendës cilësuar një mrekulli e vitit të ri.
Shpërthimi shkatërroi ndërtesën 10 kaçe në qytetin industrial me 1700 km në lindjet e Moskës në orët e para të së hënës. Bloku epokës sovjetike ishte shtëpia rreth 1100 njerëzve dhe shpërthimi shkaktroi 35 atramente duke lënë 10 pas 3. Forcat e shpëtimit ndërtuan një urë për të arritur në zonën më të lartë, ndërsa një prej muret ndërtesës thuajse shkatëruar u shëm, qëllimisht pasi rrezikonte shembjen, ndërkohë që forcat e shpëtimit vazhdojnë kërkimet. Duke lënë pas zhvillime nga rajon dhe bota përqendrohemi sërish me informacion në vend. Gjirokastra dikur ishte qarku që shpenzonte më shumë për arsimin, sot për shkak të plagës së popullsisë ka vënë në pjedestali. Një nga shprehjet më të famshme mbi rëndësinë e arsimimit thotë se nëse mendoni se edukimi është i shtrenjtë, provoni ignorancën. Shpenzimet për arsim është një zër me peshë në buxhetin e familjeve shqiptare, por ato ndryshojnë nga qarku në qark. Bazuar në të dhënat e anketës së buxhetit familjar, renditja e qyteteve që kanë peshën më të madhe dhe më të ulët të shpenzimeve për arsimin në raport me totalin është shumë interesante. Gjirokastra dikur kryesonte këtë listë, sot ka rënje për shkak të rënjes së popullsisë. Ndërkohë që thyen rekord për shpenzime në restorante me rreth 9.5% e totalit të shpenzimeve, shkodranët renditen të fundit për sa u përket shpenzimeve për arsim, me 1.1%. Ndryshe ndodh me Kuksin, qarkun më të varfër të vendit. Për familjet kuksiane, shpenzimet për arsim ka një peshë të konsiderueshme në totalin e shpenzimeve që ato bëjnë rreth 9.1% të totalit. Dhe renditet i fundit, me 1.1% të shpenzimeve për restorante. Mesatarja kombëtare e shpenzimeve të familje për arsim është 3.9%. Pas Kuksit, qarku që shpenzon më shumë për arsimin është Fieri, me 6.8% e totalit, më pas Tirana me 5.2%, për të vijuar me Lezhën me të njëjtën peshë të shpenzimeve. Me diferencë të ngushtë, mesatarja kombëtare e rendit Korça me rreth 3.1% të totalit shpenzime për arsim. Dursakët dhe gjirokastritët shpenzuan për arsim përkatësisht 2.4 dhe 2.3% totalit të shpenzimeve. Rreth 1.6% e shpenzimeve totale kanë qenë shpenzimet për arsim në Elbasan, Tibër e Berat, ndërsa qarqet me shpenzimet më të ulta për arsim janë Vlora, 1.4% të totalit dhe Shkodra 1.1%. Në 2016 shpenzimet për arsim në qarkun e Kuksit ishin 6.5% e totalit të shpenzimeve. Pesha e shpenzimeve për arsim u rritet në qarqet e tjera të vendit. Në Fier shpenzimet për arsim u rriten 5.1% dhe 6.8% në Lezhë, nga 3.1 e 5.2% në vitin 2017. Por shpenzimet për arsim ranë në mënyrë të ndjeshme në Gjirokastër. Qarku i Gjirokastës po përballet me një ritëm të shpejtë të plagës së popullsisë, gjë e cila ka ndikuar në uljen e peshës së shpenzimeve për arsim. Ulja e peshës ka psuar dhe qarku i Dibrës, ku një vit më parë shpenzimet ishin 5% e totalit, ndërsa ajo që bën më tepër përshtypje është Shkodra, që nuk investon për arsim. Përqendrohemi në momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për ditët në vijim. Gjirokastër.online, faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni.
Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypy i ditës, fotolajm, kultur, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live, channel7girocaster.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e modit, përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim Bashkë. Miropafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.